Parlamenti Maqedonisë u mbulot për herë të parë pas incidentit të dhunshëm të ditës së hënë. Opozita maqedonase po e bojkoton parlamentin dhe po organizon bllokimin e rrugëve kryesore nëpër disa qytete të vendit. Ndërkohë vazhdojnë reagimet lidhur me gjendjen e krijuar pas incidenteve. Korrespondenti ynë Isak Ramadani njofton nga Shkupi. Seanca parlamentare me pyetje përgjigjet e deputetëve dhe antarëve të qeverisë filloi sot në drek pa praninë e opozitës maqedonase, e cila për shkak të përdorimit të dhunës në seancën e 24 dhjetorit po i bojkoton punimet e parlamentit. Edhe dy deputetët e Rilindjes Demokratike Kombëtare janë solidarizuar me opozitën maqedonase në bojkotin e parlamentit. Lidhja socialdemokrate e opozitës ka thënë në mënyrë të prerë se nuk ka çka kërkon në parlament ku zbatohet forca dhe dhuna policore. Ndërkohë, kryetari i parlamentit Trajko Veljanovski edhe njëherë ka përsëritur se ka qenë i detyruar të japë urdhër për vendosjen e rendit dhe për krijimin e kushteve të punës në sallë, ku megjithatë ishin shpërfillur procedurat ligjore për miratimin e buxhetit të vitit 2013. Në seancën e sot me pjesëtarë të medias, të cilët e ndjekin punën e parlamentit, u larguan nga galeria në mënyrë demonstrative sapo kryetari Trajko Veljanovski e hapi seancën e pyetje përgjigjeve për shkak të përzënjes së tyre nga shërbimet e sigurimit të hënën gjatë incidenteve të dhunshme. Opozita maqedonase po organizon protesta në rrugët e qyteteve më të mëdha në vend, duke bllokuar udhkryqjet më të rëndësishme në këto qytete, ku herëherë shënohen dhe incidente me përkrahës të pushtetit. Opozita ka njoftuar përfaqësit diplomatike lidhur me ndodhite së hënës, ndërkohë që ka paralajmëruar ngritjen e padive kundër urdhëruesve të përdorimit të forcës kundër ligjvënësve të saj, me që rast tre deputet morën lëndime. Reagimet vazhdojnë të jenë të shumta lidhur me ngjarjen, e cila nuk ka qenë shembull për këto 21 vjet pluralizëm në këtë vend. Ndërsa pjesëtarë të partive shqiptare në parlament kanë komentuar se është çështje e dy bloqeve më të mëdha politike maqedonase, madje edhe skenare ku ata nuk kanë përse të përfshihen. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.